Në moshën 77 vjeçare, ka ndëruar jetë profesori Milajm Fejziu, njëri ndër themeluesit të Universitetit të Tetovës dhe kryetari i parë i Senatit të këtij tempulli të dijes në gjuhën shqipe. Ai është përcjellur sot për në banesën e tij të fundit nga një numër i madh miq, familjar dhe ish koleg në universitet. Profesori Fejziu është varrosur në varrezat e reja të qytetit të Gustivarit. Profesor Fejziu ishte një ndër veprimtarët e jetës shoqërore, kombëtare dhe intelektuale, themelues i Forumit Demokratik për Mbrojtjen e të Drejtave dhe Lirive të Njeriut në Maqedoni, me Selino Gustivar, ku zgjidhet kryetar dhe zhvillon një aktivitet të ndendur në mbrojtjen dhe sensibilizimin e të drejtave të shqiptarëve në Maqedoni. Profesor Dr. Milajm Fejziu do të mbahet mend si personalitet intelektual, aktivisti kauzës kombëtare, mbi të gjitha, një njeri human. Ai ka qenë drejt për drejt i angazhuar edhe në lidhjen shqiptare në botë dhe shumë aktivitete dhe organizime të tjera sociale dhe kombëtare. Me këtë rast, Melia Kupi nga kryesia lidhjes shqiptare në botë, ku vendi për Maqedoninë e Veriut, bajti një fjalim rasti mbi jetën dhe veprën e profesorit Milajm Fejziu. Ishte gjithmonë njeriu shëmbulltyr për të prirë këtyre proceseve. Njëkohësisht nuk ndenjë duar kryqe dhe pas ndryshimeve të sistemit në vitet 90-a formoi Forumin për Lirit dhe Drejtat e Njeriut, ku bëri çmos që të vë në pa se në këtë pjesë e Europës po shkilën të drejtat e njeriut dhe pa u përllogaritur fare në përbërje të normave ligjora apo të drejtave njerëzore. Gjithashtu, profesor Milajmi në përpjekje me profesor Fadil Sulejmanin morën nismë në sëndërtimin e mekanizmit për themelimin e Universitetit të Tetovës, këtu në hapsirën shqiptare, sepse arsimi ishte në përkëmbër dhe pothuajse fare kalonte në margjina të plota. Ishte shëmbulltyr më e mirë se çfarë duhet bërë për të ruajtur kulturën dhe për të mbrojtur identitetin etnik në të gjitha fushat dhe sfidat e jetës. Sprova më e rëndë, por jo e pafituar, ka qenë dhe mbetet mbrojtja dhe promovimi i trashëgimisë sonë ndër vite. I lehti qoftë trualli që do të ambuloj, u pret në paqin dhe në dritën hinore, për ne ka qenë dhe do të mbetet udhër fyës më konsis dhe më vizionar për sëndërtimin e konceptit kombëtar në mbarë trualin etnik shqiptar. Lavdi për të ndjerin, respekt dhe ndërime të pafund për shëmbulltyrën e ty prej njërit prej intelektualve të mirëfillta, prehu në paqe, profesor, vepra jote do të mbetet porosia jonë ndër shekuj. Në ceremoninë e varrimit ka marrë pjesë edhe një delegacion nga Universiteti i Tetovës, drejtuar nga rektori profesor doktor Kushtri Mameti, i cili tha se i ndjeri profesor Fejziu do të mbahet mend si një nga personalitetet të cilat themeluan Universitetin e Tetovës. Zdo mend se emri profesor Milajmit është i shkruar me shkronja të artë në historikun e lavdishëm të Universitetit të Tetovës, bën pjesë në grupin intelektualve, cilët së bashku me profesor Fadil Sulejmanin sollën iniciativën e parë për themelimin e Universitetit të parë në gjuhën shqipe dhe gjithmonë do ta mbajmë mend si të tillë. Profesor Milajm Fejziu, profesor Fadil Sulejmani dhe gjithë profesorët tjerë dhanë një kontribut të pashoqë për themelimin dhe për ta mbajtur gjallë frymën e universitetit. Bëhet mend si njëri prej bashkëpunëtorëve më të afërt dhe udhëheqësi organit më të lartë të universitetit, pra senatit të universitetit, në kohën më të vështirë të tij, pra gjatë periudhës kur universiteti ka funksionuar pa u njohur nga shteti. Shprehim ngushëllime familjarëve dhe gjithsesi nuk është një humbje vetëm për universitetin tonë, por është edhe për arsimin shqip, jo vetëm në Maqedoni, por edhe më gjerë. Pas pluralizmit politik në vend, Milajm Fejziu ka qenë i angazhuar në politik në Bashkimin Demokratik Kombëtar të Hysni Shaqirit, si sekretari partisë për marrëdhënie me jashtë. Shaqiri sot ishte njëri nga pjesëmarrësit në ceremoninë e varrimit të të ndjerit, i cili në vitin 2017 u shpall edhe qytetar deri i komunës së Gustivarit. Në lamtumirën e fundit për profesorin Fejziu merrte pjesë edhe kryetari i komunës së Tetovës Bilal Kasami dhe shumë personalitete të tjera të jetës publike në nivel lokal të Maqedonisë dhe më gjërë. O, Zoti gjithësisë, ti të ndjeri, bënja këtë varë, kopsh prej kopshtive të gjennetit dhe mos jabon grop prej gropave të gjehenemit. O, Zoti gjithësisë, bënë që ki ndjerë, ditë në gjikimit të jetë së bashku me turmën e robrive të mirë të tuajt dhe me talë që jetë banori gjennetit me rahmetin tëndë. Dhe takimi i ti, falëfisnor dhe familjar
dhe shoqëror le të jetë në xhennet me rahmetin tënd. Walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha.